Në këto momente, Fredi Beleri është duke shkuar drejt Himarës, për të cilën po i rezervohet edhe një pritje ngrohtë nga të gjithë mbështetësit e tij. Ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren tonë Jerola Ziaj për të na përcjell atmosferën në këto momente në Himarë. Jerola, të përshëndes, ndonëse zoti Beleri nuk ka mbërritur ende, megjithatë na e përshkruaj pak çfarë po ndodh aty. Ju përshëndes, ne jemi pozicionuar në Himarë dhe pikërisht përpara zyrave të Omonias, aty ku dhe janë zhvilluar gjatë këtyre dy viteve të fundit të gjitha tubimet sa i takojnë çështjes Beleri në zonën e Himarës. Në të vërtetë ishte paralajmëruar që do të kishte një takim në orën 18, kur do të pritej edhe mbritja e eurodeputetit Beleri, i cili do të vinte i shoqëruar nga Vangel Dule, kreu i PBDN-s, por edhe ambasadorja greke në Tiranë, e cila tashmë ka mbritur në Himarë përpara zotit Beleri dhe zotit Dule. Të paktën nga burimet zyrtare për Radio CNN konfirmohet se zoti Beleri ka qëndruar në një takim pak më të gjatë me strukturat të partisë zotit Dule në Vlorë përpara se të mbrinte pikërisht në këtë takim që i kanë rezervuar simpatizant të tij të shumtë. Ashtu sikur se keni mundësi të shihni edhe nga pamje, tente nuk ka nisur në fakt festa e cila ishte paralajmëruar si një ceremoni në cilën do të pritej zoti Beleri, do të kishte fjalimet e rastit të tij të zotit Dule, të ambasadores greke dhe nuk dihet ende se kush do të jetë pjesë e kësaj foltoreje dhe mandej do të kishte një festë të hapur për të gjithë mbështetësit e tij, qytetarët e Himarës dhe të gjithë ata të cilët i kanë qëndruar zotit Beleri gjatë këtij rrugëtimi të vështirë të këtyre muajve të fundit që prej arrestimit të tij, zgjedhjes së tij si kryebashkiak i Himarës, së qëndrimit në burg e mandej dhe zgjedhjes së tij si eurodeputet dhe përfaqësues i minoritetit shqiptar tashmë edhe në Bruksel. Këto mund t'ju raportoj në këto momente nga Himara, të paktën gjatë kësaj pasdite e situata duke tërsisht e qetë, pushuesit dhe turistët e shumë të cilët vazhdojnë të jenë edhe në këtë fillim shtatori në qytetin e vogël bregdetare, duket se kanë vijuar normalisht qëndrimin e tyre ende në plazhe dhe në këtë pasdite të vonë, ndërkohë që nuk ka të paktën deri më tani as prani të shtuar policore, po as le të themi civil të cilët mund të jenë duke monitoruar situatën. Mendohet që mos të ketë le të themi trazi konflikte apo gjithçka tjetër që Himara ka pasur dhe temi tensionuar gjatë muajve të fundit. Është menduar që të ketë një lloj grumbullimi në sheshin pikërisht aty ku ti ndodhesh para zyrave të Omonias. E tillë është menduar ky takim, kjo pritje për Fredi Belerin, do të ketë edhe fjalime. Po, më lejoni që nuk e di nëse arrihet që të fokusohet pikërisht monitori i cili është pas shpinës. Pas shpinës time është ndërtuar një stage në cilët mendohet që do të ketë fjalimet për kacet të këtij rasti dhe mandej do të vijojë me një festë hapur me muzikë për të festuar rikthimin e tij mes bashkëqytetarëve të Himarës.